Një jafër po pyet a është gjuna mi miell burra të flokt siç po bëjnë kohët fundit. Nuk ka gjuna inshallah, për arsye se do han flokt kur të mbjellën, do thot mbjellën duke u marrë flokt të tua. Do han flokt i marrin prej mbrapa kokës, edhe i mbjellin, do thot, në pjesën e përparme të kokës. Shqo që përderi sa, do thonë janë flok të tua, atër inshallah lejo, dhe nuk hedhë në të hadithën e pejgamberit sa thëmë, ku, pa pejgamberit sëmi ka malku ata cilët, do thot, i vazhdojnë flok të tyre, me flok të huja është fjalla. Pra në të kaluarën, ka qenë, do thot, si metodë që e kam përdorë, që nëse dikush nuk ka pas flok, ose i ka pas flok të ralla, ose ka pas ndonjë smundje që i kanë rrah flokët e kështu më radh, i kanë marrë flokët e, sidomos të gratë kjo ka qenë, flokët e një gruaje tjetër dhe i kanë vendosën kokës, që që janë, do të perukat në kohën moderne, pra fërse shtu ka qenë. Kjo është e ndalume, pra për një nësëm i ka malku këta njerës që veprojnë qëto. Mirë po, djetarë thoi nëse i marrën flokët e tua, po që është ndodhë me këta që i mjellin flokët, që i marrën prej flokëve tua, në mrapa kukës, në i vendosin në pjesën e përparme të kukës, atëherë nuk henë këtë hadith, sa ato e flokët e tua. Shoj që inshallah nuk ka gjëna që këtë mjellin këto flokët.